Make-up për 5 minuta? Hajde t'ju tregoj qysh me bo make-up shpejt edhe let për krejt juve që nuk keni kohë me u ly, për juve nonave me fëmijë që nuk ju jet kohë, po nuk doni me dal për shtëpisë edhe veç haj. A bën skincare ma gjatë, a veç e qet një pomod, çka do qoftë, ju lutna lyne fytyrën. Make-up nuk është mirë me nisë në fytyrë të thatë dhe të pa hidratuar, se krejt çohet shirku, edhe dukesh më e vjetër se që. Vazhdon me pak concealer edhe pak sherk. Shirkun edhe concealer e zgjedh në bazë lëkurës që e ki. Nëse e ki lëkurën e ndryshme, zgjidheni sherk që është ma mat. Nëse e ki lëkurën e thatë, zgjidheni një që i shkruan glowy, illuminating. Veç mat jo. Concealer e zgjidheni një nuancë ma qelë se sa shirku. Mos gaboni me shku me marrë një concealer të bardhë, se do këni shumë jo natural edhe nuk ju rrin mirë. Kur nuk keni kohë shumë për make-up, konturat gjuni, nuk du m'ja u po këto vijat e pashpërndame në fytyrë. Muni me qitë pak bronzer qështu. Vazhdoni me blush, blush e qitni qëtu sa ma nalt. Mos e qitni këtu poshtë, se ju doket fytyra e rzot. E pudër e bën pak set qëtu dhe këtu të sytë. Pak pudër ju duhet me ja marr make-upin e mos me i qly mas një orë. Pitlat i vizatoni pak ose veç i krehni. I bëni qërpik, nëse nuk keni kohë me i ly krejt qërpik, i lyni veç fundin, se ju doket syni ma i ngret. I bën boost pak me laps, lip gloss, edhe muni me dal. Kini make-up thjesht, amo që dukesh mirë gjatë gjithë ditës.